Kryeministri i Britanisë së Madhe Keir Starmer nënshkroi të hënën një marrëveshje me krerët e Bashkimit Evropian në Londër, duke nisur një kapitull të ri në marrëdhëniet mes Britanisë së Madhe dhe BE-s, pothuajse 9 vjet pas Brexit. Palët kanë rënë dakord për bashkëpunim në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes në një kohë kur Europa po riarmatoset përballë kërcënimit nga Rusia dhe mes pasigurive për politikat e presidentit amerikan Donald Trump. Marrëveshja do u mundësoj përfaqësuesve britanik të marrin pjesë në disa takime ministrore të BE-s dhe të angazhohen në stërvitje dhe misione ushtarake europiane. Gjithashtu marrëveshja synon t'i afrojë industrinë britanike të mbrojtjes me përpjekjet europiane për të ndërtuar një bazë industriale vendore, shoqëruar nga presidentja e Komisionit të BE-s, Ursula von der Leyen, dhe presidenti i Këshillit Evropian, Antonio Costa, në Lancaster House të Londrës. Starmer tha se marrëveshja shënoi një epokë të re në marrëdhëniet tona. Ajo u hap rrugën firmave britanike të përfitojnë nga një fond i BE-s për 150 miliard eurosh, për të cilin po negociojnë tani 27 shtete anëtare të bllokut. Megjithatë, do të nevojitet një marrëveshje shtesë dhe një kontribut financiar nga Londra. Britania pritet të përfitojë ndjeshëm nga kjo marrëveshje. Kompani si BAE Systems dhe Rolls-Royce pritet të kenë përfitime të mëdha. BE-ja dhe Britania kanë rënë dakord të kufizojnë kontrollet mbi ushqimet dhe produktet bimore në tregtinë e ardhshme. Kjo ka qenë kërkesë kyçe nga Londra. Sipas tekstit të marrëveshjes, kjo do të bëjë që shumica dërmuese e lëvizjeve të produkteve shtazore, bimëve dhe produkteve bimore midis Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Evropian të kryhen pa certifikatat apo kontrolle të cilat kërkohen sipas rregullave. BE-ja mbetet partneri më i madh tregtar i Britanisë, por eksportet britanike drejt kontinentit evropian kanë rënë me 21% që nga Brexit, ndërsa importet kanë rënë me 7%. Britania e Madhe ka rënë dakord të zgjasë deri në qershor të vitit 2038 një marrëveshje ekzistuese që lejon anijet europiane të peshkojnë në ujërat britanike dhe anasjelltas. Marrëveshja e tanishme pritej të përfundonte në vitin 2026.